Selam dhe mirë se vini në klik shikues të ndëruar. Në një shoqëri demokratike, organizatat jo qeveritare luajnë rol vital. Në Maqedoni ekziston një numër i madh i organizatave jo qeveritare, por pyetja më e madhe është se sa prej tyre janë me të vërtetë jo qeveritare. Sondazhet tregojnë se shumica e qytetarëve mendojnë që organizatat jo qeveritare kanë lidhje të ngushta me parti politike dhe mbrojnë interesa politike. Eko Guerilla dëshmoi se të gjithë qytetarët mund të bëhen bashkë pa dallim kompësia apo religjioni për të arritur një qëllim të përbashkët. Por sa janë të gatshëm OEC të bashkëpunojnë në mes vete, a është pikërisht ky bashkëpunim i dobët që po i bën më të pafuqishëm që të përballen me sfidat që u servon politika? Debatojmë me Arjenit Xhaferin, mirëse edhe Arjenit. Zotrim Valon Bela, mirëse edhe. Arben Hajrullau dhe Albert Hani. Fillimisht do ta dëgjoj mendimin tuaj, cili është roli i OEC-ve në shoqëritë demokratike, sigurisht nëse e konsiderojmë Maqedoninë si një shtetë demokratikë të trihani urnëve. Roli, nuk do të kësha dashtë të fokusuar në definicionin e organizatave jo qeveritare, por rolin e organizatave jo qeveritare kryesisht e shoh në elementin mbikëqyrës ose kontrolues të aktiviteteve, do të kisha thënë qeveritare, por jo vetëm qeveritare, aktiviteteve të parlamentit, por edhe gjyqësisë, domethënë të gjithë sektoreve kyçe të një shteti. Ky rol mbikëqyrës nuk do të thotë se duhet të jetë rol pasiv, por më tepër do të jetë rol aktiv. Domethënë në një farë mënyre organizatat jo qeveritare ose asociacionet e qytetarëve duhet të thjesht të ulërin kur ndodh diçka që nuk i parapëlqejnë, aq më tepër që vlerësoj se këto organizata duhet që të identifikojnë problemet e shumta në shoqërinë në të cilën jetojnë, t'i theksojnë ato dhe normalisht disa nga problemet po ashtu edhe t'i problematizojnë ende më tepër në qoftë se ka nevojë për shkak të arritjes së qëllimeve të tyre. E dim këtë punë më smiri Arjaniti. Që ka më ndonë Arjaniti? Cili është roli OEC-ve në shoqërinë? Tash, duke mos dashur përsëris atë që sa vëta Alberti, mendoj që për dallim nga vendet tjera në Maqedoni, shpesher organizatat jo qeveritare shihen si organizata anti-qeveritare, jo të gjitha, sepse ka organizatat të atila që kontrolohen dhe organizohen nga qeveria, një gjë atil edhe kanë term, quhen GONGO, Government Organized NGOs. Por ka edhe organizatat të cilat janë më të pavarura dhe punojnë në ato brenda ati në kurnizave që sa po përmendi Alberti, por që për fat keq, qoftë pushtetit qëndror ose lokal, jo shpesher, jo zakonisht i vinë për shtati dhe kështësoj ato shpallen në organizata anti-qeveritare ose si të tila të rejtohen. Kemi parë kove të fundit shumë rastet të tila që edhe në përmediume, për shembull, ju thuhen emra, ju thuhen termat të pahishëm organizatave të këtila të cilat bëjnë ose atë operacionin mbikëqyrës, kontrolues që ta Alberti që ne i themi watchdog operation, por ka edhe raste do më thënë kur organizatat të ndryshme bashkunojnë me institucionet edhe një bashkunim i tilë sjellë rezultate. Mendoj se... Do të dalim të bashkunimi pak më vonë, sigurisht. Zotri Bela, që me ndoni ju, cilë është roli? Do të ju pysë konkretisht, roli OEC-ve shqiptare këtu në Maqedoni, sa kanë ndikuar ato që kishte... Mendoj se përveç që kanë rol në mbikëqyrës, ata gjithashtu janë edhe një pjesë vitale, ashtu si që thatë edhe në hapje, pjesë vitale e proceseve këtu, për të mirën e shoqërisë, sepse përveç në mbikëqyrës, ata japin edhe sugjerime, japin edhe propozimet e cilët i shkojnë për shtati qoftë bartësve të proceseve që janë në piramidën ekzekutive apo të institucioneve shtetërore, mi po gjithashtu e lujnë rolin jashtëzakonisht aktiv dhe shumë do me thënës edhe të kritikave. Dhe në një shtetë demokratik, me një shoqëri zhvilluar e demokratike, partit politike, ata bartës të proceseve, i frigohen organizata, dhe jo rastësisht spjegohet edhe tendenca për t'i kontrolu organizata, për t'fut njërës t'aty në mënyrë se që t'i pastaj t'i menagjojnë më kolla. Unë mendoj se në Maqedoni këtu është një mungese madhe, pavarësisht numrit të organizata, është një mungese zërit që artikulohet, që në këtë rast nuk artikulohet nga organizata t'i e qërita, më përshëndes iniciativën e Arjaniti,
edhe pse mendoj se është fokusu vetëm në një rajon, unë mendoj se duhet shtrihet në krejt territorin. Këto duhet përfshi politika, ja se në shtetet perëndimore, tema të cilën e ka shtjellu zoti Arianit, është shumë aktuale atje, dhe më prej nëzimi e global, qështet ekologjike, atje gjithmonë shquen si tema të së ardhmes, qka i lem në pasarsve tanë, si do të nëgjykojnë ata. Jo rasisht, zëri tyre duhet jetë akoma më i fuqishëm, edhe mendoj se janë mëset nevojshme, sidomos në kohën të cilën shteti ynë po kalon. Arben, tashmë një kohë ku bëhë me Unionin Studentor, qka mendoni, cilë është ai roli? Edhe pse nuk mendoj që mundëm të plotësoj para forcët e mesit, dhe qoftë të ta themat definisionin kryesor nga perspektiva një studentit, besoj që vetë fjala demokraci të rgojnë atë udhëhecinë gjithë një shteti përmes popullit, përmes asaj pjesë vitale cila ne udhëhecim atë. Kemi pa shumë shembull përmes historisë, përmes ngjarjeve historike, po edhe në vendin tonë që studentët ka qenë pjesa kryesore asaj ndryshimeve rëndësore që janë bënë një shtet ose në përgjithësi udhëhecinë e shtetit. Roli në përgjithësi i organizatave jo qeveritare është primar gati se gjithkund. Përderisa ne në Maqedoni këtë e kemi aktualizu, tash ndoshta t'i themi vitet e fundit, kjo është për të marrur shembull, për shkak se shohim një ndryshim mentalitetin tonë dhe kjo është pozitive. Pikërisht të ato studentore, duke marrë parasysh se unë sonte përfaqësoj të vetmen organizatë studentore, cila ekziston, është aktive me vite dhe vazhdimisht po punon, kjo tregon që ende ka nevojë që studentët dhe rinjërat punon, pikërisht ta kupton këtë fakt se kemi nevojë për më shumë organizata të tilla. Po, do të fillojë pyetja Arianidit, sepse keni pas shumë, si them, kontakte me Ministrinë e Ambientit, sa bashkëpunoni me institucionet, se janë të hapura institucionet qytetërore për OJQ-t? Para ca kohësh ishim pikërisht në këtë studio përballë Ministrit të Mjedisit, i cili duhet të pranoj që për dallim nga ish ministri, po tregohet pak më kooperativ dhe po tregohet më interesuar për të bërë punën e tij. Edhe kjo është diçka shumë e mirë. Na ka kontaktuar për disa çështje të cilat nuk duhet të diskutoj këtu, por çështje që janë me shumë rëndësi për mbrojtjen e mjedisit në Tetov, për disa leje të cilat do duhet të jepeshin, por që do duhet të kontrollojnë, të kalojnë edhe ca filtra. Është një rast konkret, domethënë. Ndërkaq me komunën e Tetovës kemi patur edhe me ata shumë kontakte, biles kemi patur në një moment të krizës së thellë të ndotjes në Tetovë. Neve ju kemi përgatitur një, domethënë, një listë me disa zgjidhje të disa problemeve. Kanë qenë shumë të thjeshta, domethënë probleme të thjeshta me zgjidhje shumë të thjeshta, të cilat të realizueshme ishin po se po. Disa u realizuan, disa u pranuan si përfaqësisht, pjesa më e madhe u hodhën poshtë. Jo që u hodhën poshtë me fjalë se do i hedhim poshtë dhe nuk i pranojmë, por nuk u realizuan asnjëherë. Në disa tendenca tjera për të lidhur një bashkëpunim më frutëdhënës, kemi dështuar, prandaj neve jemi në një fazë ku kemi ndërprerë komunikimin me komunën e Tetovës, përkohësisht për shkak se nuk e kemi parë të rrugës të komunikojmë nëse nuk po përgjigjen me punë dhe me vepra. Sigurisht ne si organizatë mjedisore, jemi edhe si grupimi presionit politik, përmendi Valoni më herët se do ishte mirë që zgjerohej gama e veprimit tonë. Ne jemi si organizatë ekologjike, jemi pak më ndryshe nga organizatat mainstream ekologjike, për shkak se ne jemi aktivist për mbrojtjen e mjedisit që i bëjmë presion politikës për të respektu ligjet që ata nuk i respektojnë. I votojnë, por nuk i respektojnë. Do të thotë në këtë aspekt, ka qenë edhe një nismë e jona për t'i kërkuar të komunës e Tetovës një raport financiar për t'i treguar qytetarit se ku po harxohen parat tona. Një raport i atil nuk është publikuar asnjëherë nga komuna e Tetovës, biles në një letër që ne ja drejtuam, një letër të hapur që ja drejtuam prokurorisë speciale, ku i kërkuam që të hetohet komuna e Tetovës njësoj si komuna e Manastirit për çështjen e transportit dhe shumë gjëra tjera. Nga komuna u përgjigjen se një raport të tillë duhet ta lëshojë Ministria e Financave, ndërkohë që komuna po ashtu e ka për detyrim. Ajo që duhet të them është se bashkëpunimi duhet të ekzistojë, por duhet të jetë i sinqertë, domethënë nga dyja palët. Nuk na duhet një lloj bashkëpunimi ku pushteti na ka neve sa për dekor, sa për fotografi, sa për një maskë kozmetike, sa për të thënë që ja neve bashkëpunojmë me
me sektorin civil, ndërkohë që vazhdojnë bëjnë atë që bëjnë zakonisht. Do thotë neve na duhet një bashkëpunim i cili do jap frutet e veta, edhe do jap qytetarëve një qytet që e meritojnë. Zoxhani, kohës fundit shohim se organizatat jo qeveritare shqiptare mund të themi lirisht se i ka kapluar gjumi. Pse ndodh kjo kështu? A ndoshta është presioni politik apo? Unë besoj se ndërlidhet me pyetjen më parshme, me politikën. Është një çështje e cila i hap do plaga të mëdha, të cilët ende shoqëria civile nuk ka mundësi të tejkaloj. Më thënë, shoqëria civile shqiptare kryesisht është e lënduar këtu te ne nga politika. Unë dua të them që në fillim që unë nuk jam kundër bashkëpunimit organizatave jo qeveritare me politikën, me qeverinë, po bile edhe me partitë politike. Përkundrazi, e quaj veten si duajen në shoqërinë civile, punoj më tepër se 20 vjet në këtë lëmi, kam pas shumë raste ku kam bashkëpunuar edhe me drejt për drejt edhe me partitë politike. Po për gjithçka ka qenë për ta arritur qëllimin që e kemi pas si organizat, po edhe si shoqëri, thjesht e cila ka ndryshuar për një vend më të lirë, për një vend më të drejtë, për një vend më të pastër, për një vend thjesht më të mirë dhe me mirëqenie më të mirë për të gjithë. Duke pas parasysh atë ëndrën tonë, ne kemi dashur të bashkëpunojmë kushtimisht thonë edhe me dreqin. Kështu që nuk duhet që ti friksohemi bashkëpunimit me partitë politike, me qeverinë, me parlamentin. Prej partive dhe krejt sistemit, mendoni që është shkaku pasivitetit? Pasiviteti vjen nga frika, me qenë se shoqëria civile është keq përdor nga disa individ në disa raste edhe atë për përfitime personale. Nuk është, në me thënë, e drejt që ta përdor një shoqërin civile, po edhe vetë shoqërin tuaj, duke organizuar aktivitetet të, ku ta dihun, për shembull proteste, duke i keq përdor besimin e të tjerve për të arritur qëllimet personale. Pra do të kisha theksuar se nuk është problem në qoftë se një aktivist ose një lider i shoqërisë civile i bashkangjitet një partije politike. Në ndërkohë len, si pasardhës, aktivistë të cilët do të miren prapë me qështjet e ngjashme. Këtu nuk ka asnjë problem, me qenë se thjesht shoqëria civile mund qivet si një rrugë për arritjen e kvalitetit në organizimin e një shteti. Në më thënë, është komplet legale që, si puna e zotri Valoni, në më thënë, që dikush që ka kvalitet dhe ka mundësi të ndihmoj shoqërisë, mund të bëjë atë në mënyrë tjetër duke u kyç në qeveri. Mirë po, ajo që ndodhi te ne, ishte që këta disa aktivitete me emocione, disa aktivitete që kishin qëllime hynore, do të kisha thënë, bile u keq përdorë edhe shumë herë edhe patriotizmi, u keq përdorën dhe qytetarët u friksuan. Kryesisht mendoj se demotivimi i njerëzve në kyçjen e aktiviteteve, ose mos besimi, do të kisha thënë, i njerëzve në aktivitetet e shoqërisë civile, vjen nga ajo se ata ishin të manipuluar në disa raste. Nuk dua t'i përmend konkretisht, por ja është e rastit, edhe duhet të përmendem disa iniciativa që kanë qënë me të vërtet të bukra, me të vërtet të mira si puna e zgjohut edhe aktivitetit që i ka organizuar Valoni, por më vonë doli se për përfitime personale u hup një ide e tërë, një ndër e tërë ku bashkan gjitën shumica e intelektualve. Dhe kjo i dëshproj, e futi në gjumë shoqërinë civile. Tani ne kemi frikë të përmendim politikë, akum të bashkëpunojmë me partitë politike. Frika është aspekti më i madh që do t'i kisha theksuar si element në të cilin, cili është ngarkesë për shoqërinë tonë të lëvizje më parë. Më pas, po do të kisha qënë, do të kisha dash të jeme të drejtë edhe pak inkurajues, duke theksuar se ne nuk duhet pas frikë politikën, nuk duhet pas frikë atë që në ndodhin në të kaluarën, po përkundrazi duhet bashkëpunojmë, duhet jemi jo vetëm watchdog, jo vetëm të kritikues, po edhe të japim rekomandime në qeverisë, të sugjerojmë atyre drejtimet të mira. Të edhe ashtë një... Kam dhe zërdyte një shire. Në drejtimin që përmendi Alberti,
një problem që shoqëria civile po futet në gjumë ose ra në një gjumë dimror përkohësisht, ishte ajo që u tha më herët, do të thonë shkaku i individve ose liderve të atyre organizatave të cilët e përdorën shoqërinë civile si trampolin për të futur politik, me drejt, pa drejt, pa rëndësi ka atë shi. Ajo që është më rëndësishme është se mënyra se si edhe organizatat jo qeveritare kanë qenë të organizuara, bile disa vazhdojnë të jenë të organizuara, është se gjithçka lidhet për një figurë, gjithçka lidhet për një themelues, një udhëheqës, një lider apo një president apo një drejtor ekzekutiv, varësisht se çfarë quajnë personin që e kanë në udhëheqje. Dhe në momentin që ai person largohet dhe i futet politikës, disi amortizohet e gjithë organizata. Edhe kjo është realiteti i njëjtë është edhe me partitë politike tek ne, sepse gjithçka lidhet me figurën e zotit Ameti apo zotit Thaçi apo llogaritni partitë politike të cilët nuk i kanë më liderët që i kishin kur ishin të fuqishëm. Ku janë ato parti sot? Domthonë e njëjta gjë ndodh edhe me organizatat civile. Për atë arsye mendoj se organizimi, mënyra se si duhet të organizohen sektori civil, organizatat e shoqërisë civile, duhet të jetë përreth një ideje, përreth një koncepti dhe përreth ca vlerash, jo përreth një individi. Të dalim edhe të tajnë se si funksionan unioni studentor. Komun si nuk po punojnë dritat. Po, pa tjetër, e vash një konstatim se organizatat që qeveritare, por na. Mendoj se krejt debati shkoj ka një aspekt tjetër që pa dyshim se është negativ, mirë po diçka tjetër du të ashtoj debatin tjetër nivel. Gjatë kohës time në organizatën realitetin, ne arritëm të i bashkojmë 23 organizata jo qeveritare, të cilat funksiononin ashtu kështu. Edhe këtu vi edhe të shkaku tjetër i humbjes peshës të organizatës jo qeveritare, se askush si finanson ata. Do me thonë, ne edhe si shoqëri nuk e kemi koshiencën se duhet të ndimojmë aty në financiarisht. Bizneset tona që kërkojnë ndim, për shembol, para dy dite, dje par dje, kishim reagimin edhe todës ekonomike të Maqedonisë vere për ndimore. Do me thonë, edhe atje, diskutimet që i kemi pasas të kohë, nuk janë vetëdijshëm se ekzistojnë ligjet këtu në shtetin tonë, të cilat i lejojnë pastaj edhe nga tatim pagimi, nëse ata i ndimojnë edhe organizata jo qeveritare. Mirë po ne, atëherë, atë botë, edhe pse ishte shumë e vështirë, arritëm ta formonim këshillin e organizatave shqiptare, ta ashtu quajtur kosh, ku arritëm shumë suksese. Një prej aty në është eliminimi i ligjit për gjuhën maqedonase nga klasa e para. Gjithashtu, marja e ujit në mënyrë të dhunshme nga fshati i Patishkës, Patishkarekës, e cila donte të dërgoj ujit të projekti i ish-kryeministit Gruevski për San City, qyteti djelit, apo kodra e djelit atë që donte ta bënde, edhe ata e paditëm kryetarin e komunës të Sopishtës edhe u tërhoqë si projekt, edhe fituam. Protestat tjera të cilat i kemi pas me kësi? Nuk du të dalë të ajo pëse u largove se pas ka funksionu mirë, do dalë me ma vonë të ajo pëse u largove nga sektori civil në pikërishtë dhe jemi para... Nuk është, deshta vetëm të reagoj se nuk është shkaku se pavarësisht se si shoqëri ne kultivojmë kultin. Ne jërasisht edhe partit politike dështojnë kur lideri tyre largohet apo vdes apo ku ta dion se. Mirë po, gjithashtu janë edhe shkaqe tjera. Kemi plot shoqëri kulturar-artistike, kemi shoqëri të kulturës, të artit, kemi shoqëri, aso kohë kemi grumbullu edhe tifozat grupeve të klubeve futbolistike. Shka ndodhë sot me realitetin edhe koshin? Shka ndodhë? A dëmtoj realitetin largimi juaj nga realiteti? Do të themë të e pjesë. Sigurisht, Arbet, si funksionon unioni studentor, apo mësoni prej gabimeve më drejtë? Ajo që përmendët se duhet shpesh në ndiqet një vizion, apo ti themi një ideologi pra pa asaj, mos fokusohme të një lidere shumë me vend, duke marë për arsyrë se vetë studentët, jo që nuk din, po janë të kryumë në atë formë nga vetë sistemi ku jetojmë. Këtë e themë nga fakti se... Ministri Arsimit kretë e dim se ko pas kove vetëm ka imponu testimet tila edhe nuk mundën pa mos me përment protestat e testimeve eksene, cilët ne vetë si Union Senatori i kemi mbështet, bile njërën për aty dhe vetë kemi qenë ko-organizator. Qëllimi kësa është eksistenta e pasivitetit apo mos eksistimit organizatave validet, i themi, ose
që janë aktive, është nga fakti që krijojmë gjenerata tilla të cilët nuk mundën të aktivizohen ose të krijojnë vlera të tilla të cilët mund të ndjekim ato. Në rregull, përmendet që ka shumë organizata keni kriju më herët, që është shumë pozitive ajo. Në këtë kohë momentale është për të ardhur keq që ato organizata nuk ekzistojnë. Edhe tash ne duhet dalemi të shkojmë deri në Prishtinë ose në Tiranë që të gjejmë organizata studentore, ta bëjmë një konferencë studentore. Edhe pikërisht këtë kemi bërë vetëm si shembull ta tregojmë se organizatat dhe parlamentet të tjera të universiteteve janë vetë pasive brenda, e le mo dalin edhe jashtë bëjnë diçka më të madhe. Ajo që përmenda pse ministria ndikon këto është se çdo projekt i cili është aplikute ne ka qenë me një masë negative në krijimin e kuadrëve pozitive ose të larta për krijimin e gjeneratave të mira. Do përmendi sot një lajm cilën besoj që edhe ju e keni parë. E treguan ribalansin e ri të buxhetit për universitetet. E pash që Universiteti Nana Teresë kishte marrë vetëm 10 milion denar, që deputetët bile të anës tjetër të Maqedonë e komandon si qesharake. Tash, çfarë pozite ne si student të reagojmë se si pushteti jonë shqiptar e voton një gjithë të tilë dhe me shumë qesharake të tilë e finanson një universitet i cili u kriju si rezultati një dështimit madhë duke i mbyllë disa drejtime në Universitetin e Disiprezum në Shkup. Ato janë 6 drejtimet e famshme që gjithë i dimi kemi lexuar krejt, e tash ato 6 drejtime tash po krijojnë 6 fakultete të reja, kuadro të ri, gjithçka me 10 milion denar, ato e kemi krahasuar me një banesë të re, mundesh me ndreshat në një shtëpi të vogël, ke themi. E tash, përderisa nuk e kemi në atë kapacitet për me shku mund të edukun në një sistem të tillë, nuk mundemi ne të krijojmë vlera të mira dhe ideologji e cila do të ndjekim gjithë popullit ta ndjekat. Ne të unioni kemi një moto cilë e kemi ndjek gjithmonë. Themi se nëse e keqa mbisundon një qëqëri, mi afton që njerëzit e mirë mos bëjnë asgjë. Edhe pikrish ne kemi eduku këtë, kemi bo trenime, duke ma parasirë se unë personalisht kam përvoj edhe në organizime tjera, ndoshta edhe jashtë Maqedonisë, duke e pruat përvoj që ne të kryohemi dhe përmes trenimeve tila që besoj që gjithit dim se kanë efekte dhe impaktet e ne, besoj që vetëm atëherë mund të krijojmë gjenerata të reja. Mirë po, duhet parimisht të aktivizohemi që kjo sistem të reduktohet duke promovu vlerat mira përmes organizateve qeveritare. Dhe besoj se kjo është ajo. Falë, ndërhi. Unë kam bindjen se organizatat e tanishme, në përgjithësi flas, jo në veçanti, u mungon guximi. Ndoshta me vend, ndoshta me arsye se politika aktuale është jashtëzakonisht brutale. Protestat e fundit cilat i kemi pas, sidomos ato për rastin Monstra, kanë qenë jashtëzakonisht tmerrshme me aktpadi penale. Mirë po, kjo asesi zgudzon mundet t'i frikson qytetarët, mirë po jo bartësit e organizata e misionit shenjt të organizatave jashtëqeveritare. Unë personalisht, për deri sa kam protestu, kam pas 5 aktpadi penale. Të ndërlidhëm në atë që... Jo, veç duhet ajap si shembol se organizatat jo qeveritare duhet zhvillojnë politika imponuse si faktor për t'ju ndryshu politika. Mendoni se në këtë gjendje që janë mund të ndryshojnë dishka në këtë shoqëri? Po, unë kom bindje se natyrshmëria, tha dhe Alberti në fillim, natyrshmëria organizatat jo qeveritare është të qenit opozitar. Opozitarizmi i organizatat jo qeveritare është teren jashtëzakonisht i madhë, ku ti mundesh prej politikave ekonomike, sociale, politike, mundesh të kapësh edhe me gropat e qytetit edhe t'i kundërvijesh pushtetit. Kjo është ajo që opozitarizmi një teren të jashtëzakonshëm. Edhe këtu buron edhe guximi i atyre që e bartin këtë nësit. Po falni me një dashurit madhe për këtë mundën e qeve dhe pasion. Se kam bo me pasion. Mendoni që në këtë gjendje që janë organizatë, jo qeveritare mund të inicojnë ndryshime në këtë qeveri? Ndryshime do të ketë dhe ka, veç më ka ndryshime të më dha që ndodhin para syve tona të cilët ne në moment nuk i vlerësojmë. I kam pare dhe më për para ndodhin edhe në moment. Vetë Arbeni si përfashtu si i shoqërisë civile ose ati sektorit të studentve, jep simbolin se ndodh organizimi i kësaj organizate
jep simbolikën se ndodh diçka e mirë në shoqërinë civile. Nuk ka qenë më përpara e mundur që studentët shqiptar të reagojnë në universitete. Unë vetë ligjeroj në universitet dhe kam parë se si në çfarë forme organizohen studentët sot. Është ndryshon forma e qasjes, domethënë të organizimit edhe të aktiviteteve të studentëve. Më përpara jemi lidhur edhe me elementin e leadershipit, atë që e përmendi edhe Arianiti. Po ajo që ndodh sot në për platformat e reja ku studentët marrin pjesë, ndodhet një balafaqohemi me organizim horizontal, ku nuk mund të diktosh ti kush është ky lideri, dhe nuk bëhet kot ky lloj organizimi. Ky lloj organizimi bëhet në vende ku ka presion të madh politik, ku ka presion nga shantazhimi i liderëve, ku ka presion ndaj integritetit ose cenimit të ardhmërisë së familjes të atyre liderëve. Duke prezantuar këta të rinj, një platformë komplet të re në shoqërinë civile, po edhe në teorinë e shoqërisë civile, do të kisha thënë, në të organizimit horizontal, ata në fakt tregojnë se sa janë të friksuar kur ballafaqohen me aktivitetet qeveritare. Guximi plotësisht pajtohen. Guximi është më së nevojshëm te ne. Këti guximi ka nevojë të vinë, si thon, edhe elemente të tjera të ndërtimit të kapaciteteve, po edhe kreativitetit. Te ne ndodhin edhe aktivitete shumë të guximshme. Po ç'është më interesante është se ne quajmë të guximshme atë ide e cila zakonisht lidhet rreth, për shembull, rreth patriotizmit. Iniciativat që kanë ekzistuar ose projektet e mëdhaja ose protestat e mëdhaja që janë organizuar në Maqedoni kanë qenë të lidhura ndaj një ideologjie patriotike, do të kisha thënë, ose më mirë ta them kvazi patriotike, se nuk mbaj mend ndonjë shembull për shembull ku shoqëria civile shqiptare do të organizoheshte rreth ndonjë teme që nuk është patriotike. Të organizohet ashtu fuqishëm me ata emocione të ngjashme, për dallim nga tema ekologjike. Aty e përjashtoj atë temë ekologjike, shëndetësisë etj. Po ju kur ballafaqoheni për shembull me një fenomen të korrupsionit jashtëzakonisht të lartë, fenomen i cili na prek xhepat tona, na prek integritetin edhe na prek fatin ton, dhe nga ana tjetër shihni një apati të shoqërisë civile shqiptare, e cila është shef dhe prek të shohë se të shikojnë se çka do ndodhi në politik, kjo më dëshpron edhe mua. Po e di se fajne ka politika, por nuk është vetëm politika, fajne kanë edhe donatorët, u përmendën më përpara, nuk është edhe vetëm biznisi, është edhe, janë edhe kjo bashkësia ndërkombëtare, të cilët ne para 10 ose 15 viteve i kemi luftuar që të ketë përfaqësim të barabart mbrenda në organizatat ndërkombëtare, ku ndahen fondet, ku është burimi edhe i problemeve, ku thjesht është mundësia e shoqërisë civile shqiptare të ngrisë më tepër kapacitetet. Është të bërë një ndarje këtu, edhe këtu kemi shoqëri civile maqedone dhe shqiptare. Do të bisedojmë për këtë çështje në pjesën e dytë të emisionit, se si është bashkëpunimi. Tash e kemi patjetër të shkëputemi për reklamë dhe kthehemi me njërë në klik. Kthehemi në klik, shikues të nderuar, po bisedojmë për rolin e shoqërisë civile në krijimin e ambientit demokratik. Këtu me mua e kam Arianit Xhaferin, Valon Belen, Arben Hajrullahin dhe Albert Hanin. Është Arianit bashkëpunimi një shembull ndoshta më që dallon prej qerrëve ku të gjithë qytetarët e Tetovës e cekat në fillim u bashkuan pa dallim kompësia apo religjioni për një qëllim të përbashkët, po a është bashkëpunimi dobë me SOEQ-ve që po ndikon që të kemi një ambient të zymë demokratik si që kemi viteve të fundit? Do të cek edhe një shembul, kjo revolucioni i larmë, mund të shifni se nuk ka përkrajnë të gjitha OEQ-ve shqiptare, bile disa edhe. Si fillim agenda ekologjike, cila i bashkoj qytetarët e Tetovës rreth eko-gerillës, ishte, do më thonë, një agendë cila i tangon të gjithë. Do më thonë, nuk është se Maqedonasit ose një grup i caktuar etnik ose fetar ose i orientuar politikisht diskriminohet nga e gjendotë. E qapë, dhe vjedhe e parave qëtetit i tangon të gjithë. E vërtet është, por disi neve, kur po fliste Alberti më herët për punën e korupcionit, më kujtu se gjatë rrugës kur po vinim për Shkup, me një shok timin po bisedonim se sa shpejt dhe sa ashpër reagojmë për një skandal seksual të një
politikani caktuar, kushdo qoftë, do me thënë, pa dashur përmendim emra të njohur më për publikun, por nuk po reagojmë për vjedhjen që po na bëhet neve, do me thënë, për një të shprehem pak vrasht, për një seks që po na bëhet neve gjithve në një mënyrë, sepse po na vjedhen para tona. Por t'i kthejmë temës, çështja për bashkimin, do me thënë, për mbështetjen që kemi patur për rreth protestës për ajer, për kundër ndotjes së ajerit, ka qenë diçka e mrekullueshme për shkak se për herë të parë ndoshta kemi arritur që të gjithë qytetarët të grupeve të ndryshme etnike e fetare etj. Etj. Të vinë bashkë për shkak se kanë parë, sepse është një temë, është një problem që i tangon të gjithë. Sigurisht edhe çështja e korrupsionit etj. Etj. Por neve kemi vuajtur shumë derisa e kemi arritur atë numrin që e kemi dashur. Ok, mos jem tani, mos them se e kemi dashur, duam shumë më tepër të kemi, sepse presioni ndaj politikës nuk bëhet me një numër të vogël qytetarësh, bëhet me një demografi e cila ja rrezikon votat. Sepse një politikan do reagoj vetëm kur ti rrezikohet xhepi ose votat. Domethënë këtu nuk ka kompromis. Edhe këtë e kemi dëshmuar. Pajtimi se është bashkëpunimi i dobët mes OECD. Organizatat jo qeveritare, shumica, jo të gjitha, por një pjesë bukur e madhe e tyre, domethënë ekzistojnë vetëm për të marrë fonde. Dhe këtu, do me thënë, në momentin që Eko Gerilla si organizat e përbër nga aktivist dhe e bazuar në aktivitete vullnetare, nuk ka aparat i ushqej disa organizata, dhe këtu, do me thënë, largohen ata që s'kan qëllim të sinqert, ose ata që duan para, vetëm vinë ata që kanë qëllimin më të sinqert, do me thënë, që luftojnë për çështjen e ajrit. Por me gjithatë, ka qenë për të befasuar, ndoshta numri i organizatave të sinqerta të cilat janë bashkuar edhe kanë bërë të mundur një organizim pak më të madh. Arben, si është bashkëpunimi me studentëve Maqedonisë dhe atyre shqiptar? Shumë pozitiv. Unioni Studentor Shqiptar gjatë funksionimit është mundu ko pas kohë të bashkëpunon, duke marrë parasysh se në atë kohë të aktiviteteve më ndëja ekzistonin këto protestat duke fillu prej të nxënësit në atë periudhë. Besoj që ka qenë shumë pozitiv duke marrë parasysh se ne kemi insistu që t'jemi pjesë organizimit. Për atë edhe maherët e përmenda se ishim bashkë organizator i protestave të studentëve, sepse kishim nevoj të kishim bështetjen edhe nga ana tjetër. Edhe të plenumit, edhe të studentëve, edhe të kolegëve tonë Maqedonë, cilët hasen me njëti problem. Kuptohet, do të kemi qartë se nuk është dimenzioni njëtë. Problemet aty në janë shumë një nivel më të lartë, duke marrë parasysh luksin që ato e kanë në për Universitetet Maqedone, nërsa ne përluftëm për diçka shumë vogël, e cila për ato është ndoshta një interesi që ndoshta nuk e vërejnë. Për këtë arsye, ndoshta qëllimi i të luftuarit e asaj të keqës është i njëjtë, mirë për nuk dëmë thonë se kemi luftu për njëtat baza. Si të qoftë, është për të përshëndet bashkëpunimi, për shak se ka shumë prej anës tjetër cilët e kuptojnë, ndoshta edhe më thellë, këtë i themi dhimbjen tonë, cila jemi lënë anash me vite, edhe universitetet tona veç po dëmbelohen edhe më keq, edhe shkojnë, do me thonë, alama ullet në rangimit të ndryshme. Do të edhe rangimin edhe Shangaj të përmenjën, duke marrë parësirë se Universiteti Shtetërorit e Tovës është gati se i fundit. Ajo ndodhë vetëm kur gjithë kuadrët ose në përgjithsi sistemi arsimor, sistemi i lartë arsimor të ne, është në atë nivel sa që nuk mundet të prodhoj nështë edhe generata tila cilët do udheqin këtë qëtëri. Për këtë rësio neve kjo në dhemb nga shaku se kemi nevoj për generata të reja. Nështë ta përmendëm disa e lideret apo ato cilët udheqin paralel, në përgjithsi ne nuk do me thonë se duhet vetëm t'i presim ato kështu dalin të kryum vetë, edhe pse më kësha preferu shumë studentët të aktivizohen, se mundet edhe vetë, ndoshta edhe vetëm me trenimet, ndryshme mund të arrijet në nivel tjilë. Mirë për nuk du me thonë se universitetet du të rinë ashtu qetë, për kundra zi, ajo është baza që kryot, edhe për aty ndoshta kalohen me një nivel pak më të lartë. Bashkëpunimi ekziston dhe Unioni Studentor Shqiptar është pjesë e shumë rrjeteve të organizatave këtu në Maqedoni, sidomos atyre palës tjetër. Po, për fatë kesh, ndoshta është një vërejtje edhe për media cilët nuk e kapin atë aspak, ndoshta kjo nuk përmendet askund, nuk përmendet bashkëpunime, takime që kemi bashkë ma ato, ose ndoshta organizimet e përbashkët që kemi pas,
përgjithsi ekziston, mirë po nuk është shumë... Ndryshimet do fillojnë për juve. Shpresojmë, pra atë insistojmë. Zërjani, për që këtë jeni shumë gjatë ku me organizatë jo qeveritare, në këtë maqioni kështu si është, a mundet një organizatë jo qeveritare të funksionoj pa presione, pa ndikua? Presione për erë do të ketë. Jo veritem prej partive politike direkt, por edhe nga qytetarët. Me qenë se ne duhet të jemi linku kryesor mes populatës të thjesht, mes nevojave dhe kërkesave bazike të njerëzve dhe liderve, ose ata që cilin vendime në nivel shtetëror, linku kryesor. Në qofë se ne nuk e kuptojmë këtë rol mirë, atër duhet të ose kemi dështuar, ose duhet të lëmë sektorin në të cilin punojmë. Shoqëria e jon kërkon, do të përmend prapa të fjallën që përmend këtu edhe nga Valoni, kërkon më tepër guxim. Flasim për aktivitetet të cilët për shembull kanë nevojë të ndjekim. Unë personalisht dua të them se edhe këtu publikisht ka nevojë që jo vetëm të organizohemi, po edhe të bashkunojmë, jo vetëm mes organizatave shqiptare, po edhe me ato maqedone, po pse jo edhe të bashkangjiteme aktiviteteve si puna e revolucionit të larmë, aktivitetet të cilët thjesht promovojnë më të mirën, promovojnë një mirëqenje, promovojnë paqe. Dhe kjo nuk do të thotë se ne anashkalojmë patriotizmin dhe do të jemi më pak patriot, por përkundrazi patriot modern është patriot ai person i cili do të kujdeset për një ardhmëri më të mirë, do të kujdeset për ardhmërinë e familjes, po të shoqërisë, po pse jo edhe të gjithë një shteti. Ballafaqohemi me shumë probleme dhe do të kasim ende edhe më tej me probleme të tjera. Presionet bëhen në mënyra të ndryshme, po ka edhe nga ana tjetër edhe joshje. Ka ofrim të posteve, ka ofrim të parave, ka ofrim edhe të projekteve të cilët menaxhohen drejt për drejt nga fondet qeveritare. Dhe organizatat jo qeveritare të cilët janë të afërm me partit politike shumë mirë i marin këta fonde dhe i ndajnë. Se kemi pas disa raste, i përmi i cekën, okej, urnëme. Vetëm lidhur me presionin, do të kisha thënë se flasim kryesisht edhe për shantazhime, flasim edhe për kërcënime direkte, po edhe indirekte në integritetin e aktivistëve kryesisht të shoqërisë civile, edhe këtu flasim për personat të cilët mund të mobilizojnë një masë më të madhe të populatës, si për shembull i Arianit. Para se të ndalmit e zotri Bejla, a ka atentuat politika të i fut duart edhe të Unioni Studentor, Arben? Për fatë keqë, po është diçka pozitive, sepse studentët cilët veç janë aktiv, atë element cilët ne e kërkojmë, ajo cila e nëzit, e përmendën guximin disa herë, ato cilët gan guxim, edhe jashtë interesit personal, se t'jesh aktiv, do me thonë që do t'ilash gjitha anash, do t'kesh humbje private, t'i themi, për diçka, për një shëqëri, për të përmisimin e shëqëris. Përgjësi ajo bindje, neve në bënd që të bashkëpunem e studentet më të mirë. Edhe për këtë arsje, Unioni si Union, formën cilën ne funksionojmë është bashkimi gjitha parlamenteve studentore, ose gjithë studentëve cilët e gjenë vetën se mundët bashkëpunojnë me gjitha universitetet dhe ta kemi një qëllim për bashkët. Kupto që kemi student cilët vinë me planet tila, ose me agenda ndryshme cilët në hapin e parë cilën e bëjnë, ta aplikojnë atë mes neve, dështojnë edhe largohen. Eta është e kuptushme që ka shumë student cilët vinë dhe kalojnë në përmes organizatave ndryshme, edhe Unioni është një ndër ato, kemi shumë student cilët tentojnë. Eta është kuptohë, ne nuk ulemi të fokusohemi se kush me qarë qëllime cilët persona, për kundra zi, ato i eliminojme dhe beset që ka organizatat tjera cilët i targetojnë këto pikë dhe ne vazhdem fokusohemi në qështën studentore. Ajo është kërësori. Oke, qaptë, sondajët e fundit të regojnë se shumica qytetarve besojnë që OEQ-t kanë lidhet të ngushta me partit politike. Zotri Bejla, ju keni transformuar levizjen tuaj realitetin në partit politike. Jeni bashkuar me një partit politike. Oke, do më demantoni, sa të qëndronë, sa keni shansën demantoni, sepse nga atë që ka mërë si informacion. Dola publikisht edhe thash se unë do formoj... Sa të qëndronë kjo, pra se oje që të punojnë për interesa partijakës drivela? Pytje shumë me vend, se deri tash folëm për onën pozitive të organizatave e qëritarë. Tash është ona tjetër e medaljes.
Do thotë se keni transformuar? Jo, duhet të flas për diçka tjetër, se në kohën kur ne kemi bërë regjistrimin e organizatës joqeveritare, ekzistonin dikun 5000 organizate joqeveritare. Shumë pak aktive, disa jo aktive, disa funksiononin, po funksiononin në mënyrën më perfide, madje ja shkonin edhe partive politike. Sot janë mbi 20000 të regjistruara në qendrën e regjistrit. Dhe shtrohet pyetja, ku janë ata organizata joqeveritare? Do të thotë se ekziston edhe loja manipulative edhe nga vetë organizatat joqeveritare për të fituar mjete financiare, kinse për ndonjë projekt, a në realisht ato është për pasurime personale ose për përfitime tjera. Po, ekziston ajo dhe është, mendoj se nga gjitha shtetet tjera ne dallohemi se tash as nuk e fshejmë, është një sekret publik, mund tash. Edhe jo rastësisht shpjegohet dështimin, nëse mund ta quaj, i organizata joqeveritare maqedonase për t'i tërheq në një qëllim të përbashkët edhe organizatat joqeveritare shqiptare. Këtu është ai argumenti se gjithçka po shifet tash lojra. Çfarë mendoni për lëvizjen qytetare për mbrojtje të maqedonisë, ashtu quajtur GDOMA? Është ai shembull klasik se si funksionon ajo çet maqedoni? Është një moment cilën duhet me përsërit edhe me theksu, më fal. Në këtë kohë të krizës politike, ku qytetari është jashtëzakonisht i friksuar, nuk e din se çfarë të ardhme, me intervenca të jashtëzakonshme të përfaqësuesve nga kori diplomatik, nga bashkia ndërkombëtare. Mobiliteti, mobilizimi i gjithë aty në njerëzve në teto, gjithashtu të regon se ata kanë një shpresë. Kjo të regon se populli o gati, mirë po duhet dalin tash liderët e ri, se është një fjalë që thuhet se në për kriza dalin, në për luftra dalin herojt, në për kriza dalin menaxhues të mirë. E tash do të thotë është tereni jashtëzakonisht kompatibil apo i përshtatshëm për dal liderët e ri. Edhe unë do të kisha këshilluar Benin që t'i stimulojnë studentët, jo vetëm t'i dërgojnë trajnime. Se edhe ne kemi qenë trajnime, mirë po mungesa e stimulimit për ta kapë një ide fisnike, edhe për ta trumpetua dhe para shoqërisë, po mungon. Ndoshta e keni ndo një këshill, mos t'i lënë organizatat që jo qeveritare për politikë. Mos t'a tha regjia. Jo, u larguat prej... Në ndërlidhëm, se thatë se nuk e keni shëndruar në parti politike, por u larguan nga organizata qeveritare për të marrë në politikë. Pse e bëtë këtë thjesht du në përgjigje drejtë këndrejtë? Organizatat jo qeveritare janë një shkollë e pa përsëritshme për një politikan i cili do të merret me politikë, për një individ i cili do të merret me politikë. Unë kalova 2 vite e gjithë në organizatë jo qeveritare, edhe si më i vjetri që ishte aty, një prej projekteve kam pasur gjithashtu edhe edukimin e kolegëve që ta shohin se si shkojnë këta punë, edhe jo rastësisht nuk e kam transformuar organizatën joqeveritare në subjekt politik. Kjo është pjekuria politike që unë si individ e kam arritë. Andaj unë formova subjektin tim politik, pastaj bëm koalicion me një parti tjetër. Edhe për dallim nga disa individ që u përmendën që kanë përfituar, unë kam shkuar në parti opozitare. S'kam shku në partit pushtetit nga Joshja, ku e përmendit se pushtetit ditë Josh. Në me thonë, qëlimi ka qenë që shfrytëzimi i strukturave të partisë opozitare për të trumpetu më shumë çështjet që i prekupojnë qytetarë. Kemi pasur shumë raste dhe kemi, nëse ke dëshirë ndërlidhesh në këtë që e tha, se është edhe pyetja është në atë vijë. Se çështja e, do të thonë, presionit. Neve po në të tof, si duket, po përballemi me një situatë pak më ndryshe. Jo që s'kemi presion nga qoftë qeverisja lokale ose shteti, por kemi atë që s'ka bërë vakin ndë njerë më parë. Për shumë, kemi institucione përfshi dhe komunën e Tetovës e cila po sillet si organizatë qeveritare. Do të thotë kjo është diçka më e tmerrshme. Valoni më herët përmendi shoqatat kulturore, artistike, kështu gjëra, do të thotë komuna e Tetovës organizon verën e kulturës tetovare, e cila do duhet të organizohej nga një shoqatë e cila merret me kulturë. Dhe një miku im që ka një organizatë të tillë që merret me kulturë dhe ka bërë shumë për kulturën tonë, gjithta do blejmë ta një ashtu që i thonë një mikser për Malterta dhe do i mbushim gropat e rrugve, sepse kjo nga ka mbetur neve si shoqata kulturore, për dirisa komuna bën koncerte.
Është e vërtet ajo që Valoni thot në për luftra dalin heroj, por tek ne dalin mbas lufte, shumica e herojve kanë dalë edhe kanë përfitu. Dhe pikrisht joshja që u përmend disa herë këtu, është shumë e vështirë, do me thonë ti rezistosh edhe të shpëtosh që mos të vëndohet samari, them kështu ta në gjuhë popullore, po. Sepse ka edhe presion, ka edhe joshje, ka edhe mënyrat ndryshme, do me thonë të cilat mundohen të defokusojnë nga misioni primar, ose mundohen që në momentin që nuk arrin të defokusojnë të shojnë një mbështetje të madhe qytetarëve dhe një vetdije lartë qytetare për një problem caktuar cilin përfaqëson, ata mundohen domethënë thjesht të hedhin balt pastaj. Nuk e ka me qëllim të mirë, e ka për një parti politike, e ka për një tjetër, e paguën ky, e paguën ai. Domethënë janë këto spinet të tilla që dalin nga zyrat e partive politike, po edhe nga këto institucione të cilat sillen si organizata jo qeveritare. Zotani, a janë ajo çet një biznes i mirë? Po. Janë kanë qenë do mbesin biznes i mirë. Jo vetëm për të mirën e qytetarëve, por edhe për të mirën e shoqërisë. Është punë nga e cila mund të mbijetohet, unë profesionalisht punoj, nuk do të kisha thënë se flasë këtu për biznis personal, por për një, si të thëmë, një marrëdhënie mes shtetit dhe organizimit tjetër të një shoqërie, ose shoqërit civile. Biznis thash do tjetë, bile ka edhe, si tom, ne edhe me zvetin do njërë talemi, por është e vërtet se paret e më dhaja kur nuk do të jenë në shoqërinë civile, me qenë se aty flitet për një ëndër. Aty flitet për ëndër në cilën njerëzit më tepër investojnë nga vetja, më tepër investojnë, si tom, energji, potencial, kapacitet, të cilët në kundështin me paret, që cilët mund të jenë shumë të mëdhaja, duhet të vlerësojnë shumë më tepër se sa kapitali materiali cili ekziston të ndonjë biznismen ose të ndonjë, si këthom, donator, teme. Jo vetëm donator, po edhe lider në qeveri. Thjesht, duhet të thomë se ne biznis e quem më tepër kapacitetin, eksperiencen, po edhe diturin që i kemi marrë gjatë gjithë kohës për t'i përqurë ose për t'i realizuar ëndrat e atyre që shofin se kanë probleme. Brunar, nëse mund të të plëcoj, zotëri Valonin, pak për këshilën, thatë që keni 2 vjetë e gjysë përvoj në OJQ nëse nuk gaboj? Aktive. Aktive. Tash nuk e disë ta gjykoj këtë, unë për veti kam ndoshta më shumë se 5 apo 6 vite përvoj. Tash nuk e di ajo tranzicioni prej në organizatën në politikë, a shembulli mirë apo negativ për neve. Po si të qoftë, stimulimi studentëve në përgjithësi është në nivel shumë të lartë. Ndoshta këto tranzicione cilët i bëjnë organizatët qeveritare kohë pas kohë, neve na bëjnë edhe pengesa dhe shtypje që gjithë të kyçën në politikë. Edhe për këtë arsye pyetja më herët, a keni presione? Jo vetëm presionet direkte për mes njerëzve ose studentëve, po kemi edhe ndoshta prej institucioneve. Edhe pikërisht stimulimi ko pas kohë humbet, po ko pas kohë edhe vetë i jepet në mënyrë negative për mes tranzicioneve ndryshme. Si do qoftë, përsëri në mundohemi edhe mbi gjitha është pozitive të theme se prapë ekziston ajo. Si do qoftë, besoj që mund ta marrim këshillën. Po, edhe vetëm shkurt se është pyetja e fundit. Ne kemi vujt shumë nga tezat e Valonit, për shkak se, për shembull, shembulli i Valonit, ose shembulli i Artan Grubit, ose disa personave tjerë të cilët, në një mënyrë ose në një tjetër, nuk duhet t'i gjykoj për në çfarë mënyre u lansu në politikë, neve na kanë bërë dëm të madhë, për si organizatë. Për shembull, sepse ne kemi patur shumë të vështirë të arrim, t'i bindim qytetarët se jemi ndryshe dhe kemi një problem serios me cilin duan merremi seriozisht. Sepse gjithë pyetja ka qenë... Gjithë pyetja ka qenë... Këto është keq kuptim... Vetëm shkurt. Gjithë pyetja ka qenë... Valon, gjithë mund nga kanë thonë... Kjo është fluturim nga kornizat e organizatës jo qeveritare me parti politike. Ti nuk ke përgjegjësinë të qytetarët. Unë këtë se kuptova që ka e të thonë ti. Por ajo që... Falë, shumë falë. Problemi është i dembelizmit. Se ju keni pritë që dikush tjetër ta bë punën. Dhe ky shkojnë politikë, tash ç'a do bëjmë ne? M'fal, vetëm pa. Ka tema jashtëzakonisht relevante dhe jashtëzakonisht të rëndësishme që cilat mundet më marë. Mund potencova, është munges, guximi. Pse? Se duhet të përballesh edhe me prokurorinë publike.
Mirë po, duhet guximi i brendshëm për të marrë. Ne nuk i kemi bërë dëm askujt, më fal. Po. Kjo është e papranueshme. Do dalme ta jo. Do dal biletash vetëm pak. Më fal edhe kët. Diçka që e kanë ndërcim sot organizatat e qeveritare. Edhe publikisht i falenderoj medium. Mos harroni se kur ne kemi funksionuar, ka qenë vetëm një televizion kombëtar Alsat. Sot kjo laromani e televizioneve shton apo i ndihmon punës së organizatorëve qeveritare. Sidomos ju që veproni në rajonin e Pollokut. Jo rastisht e potencuar. Çdo organizatë që ka një qëllim mirë do ta ketë për krajin e televizionit 21 shtar. Pyetjen e fundit e kam për të gjithë, do të ndërlidhem me atë. Shumë i rëndësishëm trekëndshi qytetar, organizatë, gazetar. Është i pavetueshëm. Jo, në një periudhë të ndërlidhëm me atë, është në vitë kësaj që e the Arian, në një periudhë kishim organizatë si zgjoh, e cila ishte shumë aktive, por pas ndodhive në Kala, prej në shkurt vitit 2011 ndodhive, nga dalë e sigur të ajo u hesht. Mendoni që i mungon një organizatë si zgjoh? Furkan, unë kam qenë njeriu i parë që ka reaguar publikisht me shkres normal në gazet, duke mbrojtur Artan Grupin dhe zgjohën si koncept. Ekzistojnë dhe me thënë edhe fakte. Folmi, të flasim për organizatën zgjohës. Po, artikullit të cilin e kam shkryt ka qenë lidur me organizimin e zgjohët dhe liderit zgjohët. Si aktivitet, thashe e më parë, ka qenë aktivitet ndër të parët të cilët patën sukses të mobilizojnë më tepër popullat. Edhe pse flasim këtu për mobilizim të popullatës rreth çështjeve kryesisht patriotike. Nuk kanë bërë gjithë sot asë një aktivitet për shembull që ka qenë lidur me tolerancë, marrëdhënie ndëretnike, bashkëpunimin që e biseduam pares mes organizatave jo qeveritare, maqedonse, shqiptare, turke, ku e di unë qarë, në me thënë diçka për të cilën duhet më tepër guxim. Shumë lehtë është me një klik ti mobilizojsh njerëzit lidur me patriotike. Atë ku kemi qenë tri edhe ne, me ndoni që mungon si një organizatë si zgjohë? Tash nuk e di si ta cilin definicion të asë organizatet ta marrë në atë periud ku ishte nështëta me qëllime më të sinqerta ose gjatë ndryshimeve, po nuk kështë ashtë të krasëm organizatet tash janë aktive. Aktivizmi asë kohë kishte nevoja pak më ndryshet të reagohet, edhe ndështëta një reagimi t'il e kryojnë ndështëta një individ ose një person tjetër ose disa persona t'il. Nuk besoj që roli kryesor i një organizate qeveritare është krijoj individ ose politikanë dhe t'i nxjerr para publikut, thotë që ky ka bërë luftë edhe dilni tash ta na udhëheqi ai. Përkundrazi besoj që roli i organizatave qeveritare është prodhoi njerëz mbi gjitha me vlera mirëfillta që të cilën do udhëheqin ndoshta më një mënyrë pak më ndryshe. Ta ndërlidhe me të dytë tezat shumë shkurt. Ajo që thasë se na kanë dëmtu, ndoshta është ajo qasja, ajo mënyra se si është bën ndryshimi atë që shpetë. Unë për veti kam qenë student i marrëdhënieve me publikun edhe e di kur publiku në përgjithësi nuk e shef atë. Ju shumë mirë të cekni se kjo është e vërteta, është shumë e vend, disa të themi që mundohemi të kuptojmë. Mirë për publiku e gjë nuk e dinet. Qytetari i thjeshtë thotë kisot dje e pashtë të organizata, nesër qenë ka politikan një organizata, shqau bos. Së mundën të kapin atë. Vetëm qëllimin e kam... A do të thotë kjo se ti do të mbetësh student të rjetën? Jo, për kundrazi. A do të thotë se kjo do t'jetë organizatë qeveritare të rjetën? Jo, për kundrazi. Qëllimin e kam të qasë dhe mënyra si është bëndë. Dhe përkundrazi. Dhe është një mënyrë pak më ndryshe që... Mendo që na nevojitet një organizatë më e guxim shmesis... Nuk dalin për ta marë besimin e qytetarëve. Nuk janë parti politike. Shkurt, me ndonë që në duhet një organizatë si zgjohë? Po, gjithsesi. Po, jo rastisht une kur folja për punën e organizatë, ju më thatë se e flitni shumë mirë. Akoma jam me shpirt atje, unë si shpirt jam opozitar dhe lus edhe apeloj të gjithë rinia që të merën se janë punë shumë, jasë zakonisht fisnike. Sidomos të merësh me punë të cilat ja lehtësojnë jetën qytetarit tanë, nuk ka ma... Arianit? Shkurt lutu, me doni që në nevojit një organizat si gjithë më aktive? Në nevojit një organizat që do adresoj qështjet e pazgjidhura, që do adresoj qështjet që për cilat nuk flitet. Tashi,
si shta edhe Arbeni, do më thonë, mos hymë të analizojmë si zgjohu apo së ndryshën nga zgjohu, por qështja është se duhet diçka që do adresoj disa qështje të cilat nuk po adresohen. Neve për shembull adresojmë qështjen mjedisore, mbrojtjen e mjedisit dhe një lloj presionit politik, por ka shumë qështje tjera cilat duhet adresohen. Edhe ne si organizat me një përvoj jo shumë të madhe, por me një impact goxat madhe, jemi të gatshëm që t'i ndihmojmë, po ju bëj ftesë edhe publike, jemi gatshëm që t'i ndihmojmë edhe t'ju, do më thonë, në zhvillimin e strategjive dhe politikave, dhe pse jo në një krijim të një impakti më të madhë. Zëjani, ju bita pak bërç, po mendoj që dhe kemi shanse në emisione tjera, liku në kemi dyar një aftë, faldi, po besoj që da komisarisht në ndonjë klik tjetër. Kjo ishte klik për sante, vjojnë lajmët në gjuhën Shqipe, natën e mirë.